Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski ndodhet në Uashington të shëbas, ku do të takohet këtë të martë me presidentin Joe Biden, si dhe me senator amerikan dhe kreun republikan të dhomës së përfaqësuesve Mike Johnson. Në një kohë që Kongresi ka bllokuar paketën e ndihmës me vlerën e 61 miliard dollarëve që shtëpia e bardhë ka parashikuar për Ukrainën. Pak pasi mbërriti në kryeqytetin e SBA-s, Zelenski u shpreh se vendi i tij kishte shpresat tek Amerika dhe se vonesat në dhënien e ndihmës ushtarake për Ukrainën ishin ëndra që po bëhej realitet e presidentit rus Vladimir Putin. Putin duhet të humbë, shpreh Zelenski në një fjalim në Universitetin Kombëtar të Mbrojtjes. Sekretari amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin ndërkohë shpreh se angazhimi amerikan ndaj Ukrainës ishte i palëkundur dhe se mbështetja e luftës së Ukrainasve ishte thelbësore për të garantuar sigurinë e SBA-s dhe aleatëve. E ndërsa lufta në Ukrainë vijon, forcat ruse raportuan se kanë avancuar ndjeshëm rreth fshatit në Vopo Krovka në krahinën e Zaporizhia, se cila shtrihet rreth 12 milje në lindje të robotinjes, të cilën Kievi e mori nën kontroll gjatë verës. Ndërkohë, pak orë para se Zelenski të takojë në Washington me drejtorin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, ky institucion financiar miratoi një fond prej 900 milion dollar nga programi i tij i UA-ve për Ukrainën.